Qendra mjedisore Eden zhvilloi një tryezë të rrumbullakët në qytetin e Shkudrës me temë ekonomia e gjelbër për një zhvillim rajonal, ku projekti po zbatohet nga organizatat e shoqërisë civile mes shteteve fshinje dhe atyre të rajonit. Ky projekt ka për qëllim promovimin e vlerave të natyrës dhe mbrojtjen e saj, si dhe studimin mbi mundësitë për zhvillimin e ekonomisë së gjelbër në rajonin tonë. Koordinatorja e këtij projekti, Albana Joxhe, theksoi se Shqipëria po përballet me një ambient të ndotur si shkak i ndërtimit të inceneratorëve dhe hidrocentraleve, ndaj këto shqetësime sipas saj rrezikojnë hyrjen e vendit tonë dhe atyre të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Kemi dëgjuar shumë edhe raste së fundmi, siç mund të them, incinerator, ndërtimi incineratorëve apo ndotja e ujrave, ndërtimi hidrocentraleve, sigurisht ka shumë shkelje, të cilat për shumë bizneset nuk kanë bërë një VNM, një vlerësim të ndikimit në mjedis, dhe sigurisht domethënë që mund të penalizohemi. Ne jemi edhe në hapa drejt negociatave domethënë për në Bashkimin Evropian, kështu që ne si organizata të shoqërisë civile mundohemi të lobojmë fort, të kemi edhe një pjesëmarrje të publikut që të gjitha ato investime që po bën qeveria për sa i përket bizneseve të ndryshme që po ndërton, të jenë sa më transparent, edhe të kenë një pjesëmarrje, të realizojnë një informim të publikut për sa i përket ndikimeve që do kenë këto biznese në mjedis, sigurisht dhe në shëndetin e komunitetit. Ky projekt trevjeçar do zbatohet në vende si Shqipëria, Mali, Zi, Maqedonia, Bosnjë-Hercegovina e të tjerë dhe përfshin trajnimet për përfaqësuesit e organizatave të shoqërisë civile për ekonominë e gjelbër, advokimin publik dhe lobimin, pjesëmarrje në vendimarrje, monitorimin e politikave publike, menaxhimin e ciklit të projektit e të tjerë.